Sot jena me një fshat Lipjanit me taku një super talent 13 vjeçar. Merrna prej moshës së 6 vjeçare. Me 13 vjet gola shënues më mirë, do të thonë më shumë pas ka kupa ky se do lojtar tonë që janë ka gjatë rritën. Po edhe Që do në shkëllu. tash lun në Juventus. Atë ka rënë me taku e doni se e kishte të kuqi. Jo, s'um ka ro, po shpresoj, ja vetëm në ditë me taku. Futbolli do me thonë, me një fjollë shpresa vdes e fundit. E Përshëndetje Mr. Midi, shikues shqiptar që krejt nga ona Arlindi. Sot jena me një fshat Lipjanit me taku një super talent 13 vjeçar, i cili është kogja gola shënues i mirë. Me qitë moshë që e kokin nëse vazhdon një 2 vjet Ronaldos, gjithësysh ja thën rekordin. Me mu është Arigan Bajrami, një 13 vjeçar i cili është super talent edhe ka arrit shumë për moshën e tij, për vjet e tina. Ka arrit ka gjithë shumë futboll. Për më shumë detaje tash na kallzon Arigoni. Arigan çfarë luç? Mirë, super. Me shnet? Krejt mirë. A pe ki ftoft? Ju kom marrë pak më ftoft, po ma bëni halal, se ne kom qef që të marrë ta prap, s'm dihet. S'është problem. Qysh po kalon loq? Mirë, super. Tregom kështu. Sa vjet i ki? 13. 13 vjet, që sa ku merresh me futboll? Merrna prej moshës së 6 vjeçare. Pe moshës 6 vjeçare, domethënë, s'të ka hek topi prej komës. Hiç. Se ka një. Tregom qysh fillove me ushtru? Fillova në moshën 6 vjeçare në klubin Shëfërëni. Kom ushtru atë një 4 vjet. Tani kom shku, kom marrë te klubin Dobroj te KF Arbëria. Kom ushtru këtu që janë tash që 3 vjet. Kom shku tani te një ekip në Prishtinë, te AF Vigani.